Kështu, ai mue ma koqiti goxha fort. Tha në qoftë se ti, tha, i ke qitë këto fjalë prej veti, tha, ma ki një gjak borxh. U ju ktheva me fjalë tem, thash. Edhe ti, thash, në qoftë se djali yt është i zhyt në këtë punë, e ka prek namuz nder Hasanin, ti ki me dal prej katunit. E përkrahi këto Hasan. Nuk e lanë Mylku pa besin. Eu qa po kom qef me dal ky burrë prej këtu me ble edhe ca tokë Mustafë. S'dihet kush e ble këtu. Pse do me hi ti a? Po hi vlla se tokë e vllaut tem. Aha, u Me ty n'hasmi s'jem kurgjë m'doket. Jo valla, bile të kam janë të mirë. Edhe bile pa qef me dit, ishalla e kam atë nafakë me ftyrë me ardhë, por pa ftyrë, unë s'vi këtu kurrë. Amin. Ku jeni met o vlla? Që qa po jes, që të po jesëm. Nesër e pastaj 19 sahati me dal me bo be. Ti mos hajde hiq. Jo vallahi për gjallë pa ardhë nuk e lo kurrë. A po a? A vlla e kam une. A ta rujt Zoti, ja Rabi. E rujt ato për veti, po për pabesin që e ka bo po du me nie me vesh t'mi me pa me sytë mi.